Jon lodh mërgimtar të dërgu pare në Kosovë, janë lodh se edhe fëmia po I gjykojnë. Nuk shkon tan jeta tu e majt dikon. Duhet me uqu populli I Kosovës me këqyr edhe vet me dal jashtë, se sot nuk të mban kërkush. Përshëndetje histori të jetës. E pash një temë që pas kanë zit shumë komente të mërgimtarve, e tash po du me ju tregu edhe unë realitetin që ndoshta as mërgata nuk e fol. Të dashur lexues, çdo kush që jeton në Evropë e din shumë mirë standardin e mirë të jetës që e kanë mërgata. Normal që paret si pikun kërkuj prej qielli, por në fund të muajit secilit që punon I del me shëtit, me kursy kapak edhe me bajet të mirë. Të gjithë mërgimtarët kanë jetë të mirë kudo në Evropë, por këto ankesa në për komente e në për portale, kinse skemi, janë strategji e se cilit mërgimtar që me u anku sa ma shumë para familjeve në Kosovë, që mos me lyp ata pare. Me këqyr në njanën anë një njëri që punon të anditën është shumë normale që luksin don me ba vetë, e s'don me që edhe centin e fundit në Kosovë. Tu e dit gjendjen e popullit në Kosovë, me ba me kalzu mërgimtar që shjetojnë në Evropë, këta të Kosovës lakmojnë e që besa do të këqyrin edhe shpirtin me ta marë. Diaspora nuk është ajo që ka qenë për para, se nuk ka ma pare si për para, se cili ka ba familje për veti. Sot mërgata I dërgon pare në Kosovë sa me mbjetu, por jo edhe për lukse, sepse kanë shpenzime. Plot shqiptar në Zvicër para lufte kanë dërgu edhe centin e fundit në Kosovë, kurse tash jo. Kanë ndryshu situata, tash se cili në vend se me që në Kosovë, del shëtit në përbot, shkon në pushime 4-5 here brenda vitit, I shkollon fëmin, shëtitin qdo vikend në Francë ose Gjermani. Dhe një shumë të vogël sa me mbjetu u a dërgojnë familjes në Kosovë. Se cili mërgimtar jeton super, po s'don me u livdu në Kosovë e duhet paqare me u anku, se për ndryshe bane e kalzove që shjeton, qyrin me të hanger pa pjek në Kosovë. Jon lodh mërgimtar të dërgu pare në Kosovë, janë lodh se edhe fëmia po I gjykojnë. Nuk shkon tan jeta tu e majt dikon. Duhet me u qu populli I Kosovës me këqyr edhe vet me dal jashtë, se sot nuk të mban kërkush. Nuk e ka obligim asni mërgimtar me pas bar familjen në Kosovë. Kështu që inshallah bahet mirë se u ardh koha se cili mi pas senet e veta. Personalisht nuk duhen me janal veti luksin e me qupare në Kosovë. Ma për para shkoj në përpushime 4-4 herë në për shtetet të ndryshme se që qoj pare në Kosovë. Veq për najsmuj me kam puna po, se këqyri për tjetër gjajo vala. Se shumë thjesht është të dhimen paret mi që në Kosovë se tanë muim punon për ta. Faleminderit.